Në intervistën ekskluzive të bërë me drejtoreshën e drejtorisë katastrit në Prizren, me drejtoreshën Nora Kelmendi, mësuam se tani kjo drejtori ka bërë me gjithë stafin profesional, mundin dhe angazhimin që po e bëjnë duke kryer shumë shërbime edhe pse me staf të vogël. Ajo tregon se gjatë vitit 2021 kemi pasur 1735 kërkesa, e nga këto të aprovuara janë 1694 lënd. Kanë refuzuar 19 kërkesa dhe tashmë i kemi në procedur 32 lënd, tha ajo. Kemi filluar me shikimin e lëndëve të vjetra. Pra janë rishikuar të gjitha lëndë të vjetra të cilat kanë qenë në përsirtar të drejtorisë, dhe është bërë plotësimi e këtyre lëndëve me konkluzione, për shembull, nëse kanë pas nevojë për konkluzione, dhe pastaj është bërë shqyrtimi i tyre. Lëndët kanë qenë të viteve të tjera, pra jo vetëm gjatë kohës së pandemisë, por kanë qenë edhe të viteve të 2019-2020, dhe i kemi bërë të gjitha shqyrtimin e këtyre lëndëve. Në përgjithësi kemi pasur diku rreth 300 lëndë të pashqyrtuara, pastaj kemi vazhduar me lëndë të tjera sipas rradhës. Pra të gjitha lëndët tani bëhen sipas rradhës dhe prioriteteve. Qytetarët të cilët i dorëzojnë lëndët sot do të marrin përgjegjen në bazë të rradhës. Ata të cilët i dorëzojnë lëndën nesër do të përgjegja do t'ju vijë një ditë mbrapa. Pra reforma e parë është shqyrtimi i lëndëve të vjetra dhe shqyrtimi i lëndëve të reja sipas prioriteteve. Pastaj kemi vazhduar me reforma të tjera, si për shembull me shtypjen e certifikatave të pronës dhe kopjeve të planit brenda ditës. Pra nëse palët ose qytetarët aplikojnë për certifikatat e pronës dhe kopjeve të planit, këto i marrin brenda ditës, pra nuk presin një ose tre ditë. Reformë tjetër është puna me palë. Kam pas shumë kritika për këtë reformë, pasi që këto, siç e dini, në drejtorinë e kadastrit, palët kanë hyrë dhe kanë dalë sipas shefeve të tyre. Nuk po them që është faji zyrtarëve, por është faji edhe i zyrtarëve, por edhe i qytetarëve të cilët ishin mësuar të kalonin këto, të hynin dhe të delnin. Tani puna më palë është dy herë në javë, edhe pse mund të bëhet edhe tri herë në javë, mirë po për shkak të situatës me pandemi, unë shpresoj dhe besoj që është e mjaftueshme dy herë në javë, dhe palët mund të marrin shërbimet prej orës 10 deri në orën 12. Këto shërbime dhe më thonë të konsultohen dhe të këshillohen me gjodet, si dhe me zyrtar tjerë të kadastrit për çështje juridike apo gjeodezike. Kurse ajo me këtë rast ka theksuar se tani më jemi duke pritur të rregullohet edhe çështja shpalljeve publike, e cila në fakt sipas procedurave aktuale, ajo na pengon për 5 ditë efikasitet, sepse tashmë nuk kemi mundësi të shpallim në fillim si shpallje publike pronat në shitje, por ato i shpallim në përfundim të procedurave. Prandaj ajo tha se pret që kjo çështje të rregullohet. Pra unë në bashkëpunë me udhëhecit e sektorëve po mendoj organizojmë punën dhe po ashtu vendosim afatin e kryerjes së lëndës. Në të ardhmen nuk besoj që lënda do të merë kohë më shumë se një javë të kryhet, edhe pse është një problem i madh të njoftimet publike, këtë duhet ta rregulloj agjencioni kadastral, sepse ndoshta edhe nuk e dini, njoftimet publike duhet të bëhen në fillim kur zyrtari merr lëndën ta punojë, në mënyrë që njerëzit të cilët për shembull pretendojnë për ndonjë pronë të jenë të njoftuar publikisht. Ndoshta kur keni hyrë keni parë një tabelë të shpalljeve publike në fillim të hyjmes. Kjo bëhet për të gjithë pretenduesit e pronës. Për shembull, nëse ju e shitni një pronë, atëherë duhet të jeni në shpallje publike në mënyrë që të njoftohen të tjerë nëse kanë pretendime për punën, për pronën tuaj. Mirë po tani, për shkak të sistemit të agjencionit kadastral, ky njoftim publik bëhet në fund të procesit. Dhe kjo na merr edhe 5 ditë tjera që duhet të presim për shpallje publike. Nëse kjo do të bëhej në fillim, lëndët do të kryeshin brenda javës.